mjeku i lirë Ali Mehmeti e ka cilësuar lajma dhor vendimin e Britanisë së Madhe për të refuzuar vaksinimin kundër COVID-19 të fëmijëve nga mosha 12 deri në 15 vjeç. Ai thotë se vaksinimi fëmijëve të shëndetshëm është i paarsyeshëm. Lajmi madhor, Britania e Madhe refuzon miratimin e vaksinimit të fëmijëve nga mosha 12 deri në 15 vjeç. Kemi muaj që e themi, vaksinimi fëmijëve të shëndetshëm është i paarsyeshëm. Faleminderit stoicizmi britanik, shkruan ai. Britania e Madhe u bazua në shqetësimin për një efekt anësor jashtëzakonisht të rrallë të vaksinës Pfizer, e cila shkakton inflamacion të zemrës.